për të folur paksa për teknologjinë, por duke mos lënë mënyrë të rinjt deri në fund të kësaj jave, gjithë ata të rinj që po na ndjekin tani, edhe që kanë një ide inovative biznesi në fushën e teknologjisë dhe le të themi që kanë filluar të hedhin hapat e parë në ndërtimin e këtyre startupeve, është një hapësirë e ngritur që quhet TechSpace Tirana, prej një viti tashmë nga Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit. Më të mirët të rinjt më të mirë do dërgohen atje në parajsën e teknologjisë, si është Silicon Valley, në ekosistemin më të avancuar të sipërmarrjes edhe teknologjisë botërore. Startup Program 2020 Roadmap to Silicon Valley është një program inkubimi inovativ, iniciative Junior Achievement of Albania, TechSpace.al, Protic Innovation Center dhe me mbështetjen e ADF-s. Edhe është një mundësi shumë e mirë që i jepet të rinjve, po edhe jo atyre që kanë shumë eksperiencë në fushën e teknologjisë, po ata që kanë ide të mira dhe ndoshta ky shansi për t'i vënë gjitha këto iderat në praktik nëpërmjet kësaj hapësire që po jepet. Dhe në program na japin më shumë informacion Suela Bala, që është drejtoresha ekzekutive e Junior Achievement of Albania, dhe Romina Kostani, drejtoreshe inovacionit pranë Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, quhet AKSHI. Mirëmëngjes, mirë se vini në program. Mirëmëngjes, mirë se na erdhët. Një lajm i mirë që vlen për gjithë të rinj, sidomos ta pasionuarit mbas teknologjisë, që në fakt është një numër që gjithmonë edhe më shumë po rritet së fundmi, me të drejtë. Komuniteti madh. Po, edhe i rëndësishëm të drejtën. Po sa është numri i aplikantëve që janë afruar deri më tani? Deri më tani janë mbi 40 aplikime nga startupi, le të themi Startup Ideas, që kanë ardhur. Ky është një program i cili zhvillohet për herë të parë, është një program pilot dhe që ne e kemi zhvilluar së bashku me Junior Achievement of Albania, në mënyrë që startupeve që kanë potencial për të pasur një ide biznesi të mirë, të themi, duke integruar elementet të teknologjisë, të japim një mundësi që të zhvillohen, të rriten. Dhe në fund, i gjithë këtë program inkubimi do të kulmoj me vizitën në Silicon Valley, që është ekosistemi më i avancuar që gjithë e kanë si ëndër të shkojnë në San Francisco. Vetëm se ka një gjë, kur themi inkubim duket sikur po izolojmë, do t'i mbyllim diku, pak të ky është perceptimi që më krijohet mua kështu në ndjesi të parë. Ama ka patur shumë ide që kanë ardhur, por çfarë kryesisht kanë qenë të joshur të rinj në startupet që kanë propozuar, cilat kanë qenë ide të tyre? Idet kanë qenë nga fusha të ndryshme, që nga ato themi që ne mund t'i kemi dëgjuar prej vitesh, që është i turizëm ose turizmi, përdorimi i aplikacioneve ose pajisjeve të ndryshme hardware për zhvillimin e turizmit, në fushën e mjekësisë elektronike, edhe për social media ka pasur, për mësimin në distance, e-learning. Gjithashtu ka pasur disa aplikime edhe në fusha si qenë cyber security ose siguria kibernetike, shumë e rëndësishme në ditët e sotme që teknologjia është pjesë e shumë e rëndësishme jetës tonë. Por ajo që ka qenë veçantë gjithashtu ka qenë edhe përdorimi i disa fushave teknologjike që janë të reja tashmë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë. Këtu dua të përmend blockchainin, artificial intelligence edhe Internet of Things. Janë fusha që në botë kanë filluar tashmë zhvillimin, një pjesë për tyre janë ende në hapat e parë, por kjo është diçka shumë pozitive që tashmë ne edhe në Shqipëri kemi startup-e me ide që guxojnë drejt ideve që nuk janë prekur më herët. Sa fitues do të ketë? Shumë rëndësishme se dihet që ka një lloj pjesëmarrje sidomos nga komuniteti i trinjve që merren me teknologjinë dhe janë ekspertë, le të themi. Edhe kush i zgjedh dhe si zgjidhet? Patjetër. Do të ketë një numër të lartë fituesish që do përfitojnë? Ky është një program të cilin ne po e pilotojmë. Pra kemi filluar për të parë se si do shkojë. Është një edhe për ta përmirësuar rrugën. Për ta përmirësuar rrugën sigurisht. Është shumë e drejtë ajo që thatë juve që teknologjia tashmë është fjala e ditës dhe sa më shumë që dhe pikërisht këto lloj programesh të dedikuara teknologjisë janë shumë nevojshme për një vend të vogël si Shqipëria, i cili duhet të ecë me hapin e kohës, sepse duhet të dëshirën të ecë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ka dëshirën të ecë, ka dhe potencialin në fakt. Me programet që ne bëjmë, ne targetojmë shumë të rinj në gjithë Shqipërinë, në shkollat e mesme sidomos, dhe shohim që e kanë dëshirën për të marrë përsipër dhe për të ndërtuar biznes e veta. E rëndësishme për ne është që t'i drejtojmë ato drejt teknologjisë dhe fushave të tjera të cilat janë në të njëjtën linjë me zhvillimet globale. Pra që dhe për këtë arsye mendojmë që ndër të tjera të rinjt kanë nevojë të ekspozohen ndaj këtyre zhvillimeve. Prandaj ky program vjen si një mundësi e mirë e dhën 10
ekipeve më të mira. Pra ne do të jenë 10. Ne punojmë me ekipe. Pra kur themi nuk sigurisht që nuk lëm jashtë edhe individualet, por startupi është një ekip mbi gjitha. Dhe ne duam të promovojmë ekipet të mira, ato që kanë punuar dhe ato që kanë një ide shumë të mirë, por që kanë edhe e kanë hedhur në atë, kanë punuar me atë ide, kanë edhe një produkt të zhvilluar në një far pike. Pra ato që premtojnë që janë një ekip të cilët do të ecin përpara. Pra ajo thjesht kanë një ide dhe ajo ide dhe duke ecur përpara, kur do mbërrinë në Silicon Valley? Ne ky program kemi menduar ta shtrim për disa muaj. Muaji i fundit kur ato mendohet që të shkojnë në Silicon Valley, ne po bëjmë përgatitjet për një program të strukturuar për atje, është muaji i qershor. Pra në muajin qershor, pasi të kenë graduar nga programi, ato do të kenë mundësinë që të bëjnë një trip vizit. Unë do të përdor fjalën vizit sepse duket si vizitë turistike, nuk është aty, është një praktikë, ama San Francisco në qershor është për të shijuar maksimum. Do e shijojnë. San Francisco është i bukur, po moti nuk është i mirë. Moti nuk është i mirë, San Francisco është një perë. Po gjithsesi. Është rëndësishme që ato do kenë një vizitë 10 ditore, e cila do të jetë më së shumti një eksperiencë të mësuarit për ata. Atë çfarë ne synojmë të ndërtojmë do jetë një 10 ditë të mirë strukturuara, ku ato do të kenë mundësinë që të takohen me startupe të tjera në fusha të ngjashme në cilat një shkëmbim i mirë eksperiencë. Që do shërbejë si një shkëmbim i mirë eksperiencë për të mësuar, por edhe për të parë se çfarë ka atje. Unë vetë kam qenë në Silicon Valley në 2017 me një program të Departamentit të Shtetit dhe është kur shkon atje ti e kupton që nëse je diku afër zeros, Silicon Valley ka fluturuar tek miliona. Pra është shumë lart, është një botë tjetër ku ndryshimet janë me shpejtësinë e dritës. Por prekja e këtyre ndryshimeve është edhe një mënyrë për të hapur mendjen edhe për të parë se çfarë mundësish të ofron. Ne do të programi parashikon evente networking, pra të rrjedhësimit për të takuar partnerët e tyre, për të takuar ekzekutiv dhe punonjës të Silicon Valley, të cilët mund tregojnë eksperiencën e tyre, pra kanë ndërtuar ato startup-e dhe që i kanë kthyer në kompani të suksesshme dhe për të treguar edhe pjesën e rrugtimit të tyre, pra duke bësh bisedime me ekspert. Gjithashtu do mundohemi që të bëjmë të mundur edhe prekjen e produkteve që Silicon Valley ofron. Pra sepse në qoftë se produkteve teknologjike dhe atyre le të themi workshopeve të cilat janë shumë të vlefshme, workshope në pitching. Ndoshta nuk do jenë në gjendje që të pitching, pra ne nuk jemi pak modest, pitching është të folur për 4 minuta, 5 minuta idenë tyre përpara investitorëve. Prezantimin. Një prezantim në një kohë shumë të shkurtër që duhet të jetë shumë shkurtër. Ne sigurisht që ne synojmë që në një të ardhme të kemi realisht startupe shumë të mira të cilat të jenë në gjendje të shkojnë atje, por ne duam të japim eksperiencën si është ta përjetosh atë. Që është nga një anë shumë e rëndësishme, ama ndani me pak këtu ti e preke disi dëshira për të inkurajuar këta të rinj edhe për t'u dhënë një mundësi që këto idera të mos zgjelen vetëm në atë laboratorin personal të 4-5 vetëve që thot kompanit, bankat, biznese ndryshme, duket sikur e kanë të vështirë të financojnë edhe të mbështesin një projekt sepse nuk duan të rrezikojnë, do të shohin riskun shumë të madh krasimisht me dëshirën për ndihmuar. Si është menduar që ndihmojnë këta të rinj që mos të ngelet vetëm, ne kemi pasur e pasere sezon pas sezoni program të rinj të cilët kanë shpikur, kanë ndërtuar dhe kanë sjell ide të reja në praktik, ama kanë ngelur vetëm aty dhe në shpeshherë nëpërmjet këtij programi kemi bërë thirrje që kushdo që ka mundësinë edhe ti mbështes këta të rinj. Po si po ecet në këtë drejtim? Ka një gjë, duhet jemi pak realist, sepse shpeshherë edhe ne e hasim në punën tonë përditshme programe të tjera tona të tjera se jo ne. E hasim në programet e tjera. Është rëndësishme mënyra se si prezentohet ideja, startupi, produkti që ti ke. Dhe këtu ne pak a shumë ne çalojmë. Pra, ne mendojmë që e shpjegojmë idenë, pak më parë ju më thatë mua, ma shpjegoni në mënyrën sa më të thjeshtë të mundshme. Shpeshherë ne
nuk arrim ta bëjmë këtë gjë. Pra kemi probleme në mënyrën se si ne është aftësi më vete, është aftësi më vete e cila zhvillohet duke marrë. Që do të thotë nuk kultivojmë komunikimin në një farë mënyrë. Pra pikërisht, po është një lloj tjetër komunikimi, është si t'ia mbushësh mendjen për pak kohë, për 4 minuta, një investitori që t'jap para për idenë tënde. Pra duhet i tregosh, duhet i tërheqësh vëmendjen, duhet i tregosh pse ai duhet ta blej atë gjë. Është art më vete ose shkollë më vete praktikisht. Absolutisht po. Pra nuk është një gjë e cila ti thjesht e fiton këtu rrugës, apo po punohet në këtë drejtim. Për këtë po punohet dhe kjo është edhe pjesë e programit, sepse siç tha edhe Romina, përpara vizitës në Silicon Valley, ato do të kalojnë nëpër një program inkubimi, trajnimi, i cili do të ndërtohet bazuar në specifika që gjithë secili nga këto skuadra ka. Mm-hmm. Pra, siç tham, do jenë 10 skuadra të cilat do të përzihen dhe ne do të punojmë në mënyrë individuale me të 10 skuadrat për parë se cilat janë ato pikat forta dhe dobta dhe ku duhet punohet më shumë, në mënyrë të tillë që kur ato të jenë atje, të eksperienca atje të shërbejë atyre si një mënyrë e të parit në realitet të asaj që ato kanë mësuar në teori. Ne po mundohemi si Junior Achievement me mbështetjen edhe të Fondacionit Shqiptar Amerikan për Zhvillim, ADF-s, që është investitori jon kryesor, po mundohemi që të sjellim eksperiencën më të mirë ndërkombëtare në Shqipëri, duke përdorur edhe eksperiencën, duke gërshetuar me eksperiencën më të mirë shqiptare, në mënyrë të tillë që ky program t'i ofrohet ti ofrohet në mënyrë shumë kualitative, cilësore, pjesëmarrëse. Ndërkohë, Romina, përveç fushave të cilat janë livruar shpesh, janë prekur shpesh dhe nuk kanë ndonjë problem sepse vit pas viti, kohë pas kohe, njeriu përmirësohet edhe trind, përmirësohen atë gjën që krijojnë, po ka edhe fusha të cilët jeni habitur dhe ju ka përshtyve që kanë prekur të rind, që ju thotë një ose një specifik që nuk e kishe shkuar në mendje. Thatë sa mirë që këta të rinj po profilizohen dhe janë fokusuar te kjo. E para janë ato teknologji që unë përmenda pak më parë, që janë në risi jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë pa tjetër. Ka pasur edhe startupe të cilat duan të zhvillojnë produkte në fushën e mjekësisë. Për shembull, për të ndihmuar personat me aftësitë kufizuara, që kjo është një gjë shumë e rëndësishme jo vetëm në aspektin e ngritjes së një startupi, një biznesi, por edhe në aspektin social, sepse ndihmojmë njerëz për të cilët kanë nevojë për produkte të tilla. Ka pasur dhe startupe në fakt në fushën e arkitekturës, për zhvillimin e aplikacioneve që lidhen me arkitekturën, që kjo është goxha interesante për Shqipërinë. Këto janë pak a shumë ato idetë e reja që ne na kanë bërë më shumë përshtypje. Ama duket se edhe në raport me vendet e tjera, siç për shembull mund të përmendim dhe Estoninë, Shqipëria mbetet pak mbrapa për thithjen ose për të bindur investitor për të investuar në të tilla ide në kompani të vogla tek të rinj që të shkojnë përpara në ide të tyre, duke konsideruar edhe vetë ngërçin që bankat ngandonjëherë hasin për të mbështetur këtë ide. Shiko, përpara se të shkojmë, sepse shpesh ankohemi dhe nuk është pa të drejtë, më thonë, për mungesën e fondeve, për mungesën e investitorëve, për mungesën e thithjes së këtyre investitorëve, u mendoj që pak para se të shkojmë te kjo pjesë, duhet të shohim çfarë ne ofrojmë, pra çfarë ka vërtet aty jashtë në treg për të investuar, sepse jetojmë në një ekonomi të hapur dhe kompeticioni është i madh në rajon, kemi Kosovën që po ecën goxha në fushën e teknologjisë së informacionit, është i madh në Europë dhe pastaj për të mos shkuar në nivel global, Shqipëria është një vend shumë i vogël. Duhet kemi parasysh që të arriturit të krijuarit edhe të një biznesi, po edhe të një ideje teknologjike për të zhvilluar, jo ka të bëjë shumë edhe me ambientin në të cilin të rinjt, fëmijët që në shkollë, ambientin në të cilin ato rriten, formohen, çfarë stimulish ato kanë. Pra, ky është një proces i gjatë, nuk është një proces që bëhet me 2-3 trajnime, sepse ti mëson ato për teknologji. Është një proces i gjatë i të mësuarit si në shkollë, por i të mësuarit edhe në ambientin që na rrethon. Pra, është ekonomia vetë, sa zhvilluar është teknologjia e informacionit si pjesë e ekonomisë shqiptare, për të ndërtuar kërkesën për këtë lloj zhvillimi, pra për këtë lloj risie. Dhe që ta përfundojmë me këtë, edhe vetë ekspertët janë shprehur her pas here se të rinj shqiptar kanë një problem të madh për sa i takon edukimit. Shiko, edukimi është fushë. Marrin ndonjëherë modele që ndodhen, që janë të ekzekutuara, kopjojnë keq. Unë besoj që me the kanë nevojë për më shumë
unë besoj që kanë nevojë për më shumë liri të të menduar dhe të të bëri të gjërave ashtu siç duan vetë. Pra mënyra më mirë për pavarësisht ka shumë teori edukimi, por të liria të menduarit dhe të provuarit të gjërave dhe të provuarit të eksperiencave të ndryshme është thelpsore. Pra nuk është e thënë, nuk shumë gjëra nuk mësohen në shkollë. Ato teknologjistët më të mirë nuk kanë dalë nga shkollat. Ne kemi shumë raste të teknologjisë në botë, të cilët kanë lënë shkollën dhe kanë vazhduar idenë e tyre të biznesit. Janë të lindur për atë punë. Janë të lindur, por është edhe ambienti vetë i cili stimulon, është konkurrencëshmëria, pra ne duhet kemi një ambient që stimulon edhe konkurrencën, sepse me konkurrencën ka shumë debat, është e mirë apo jo e mirë, po me konkurrencën ecet përpara faktikisht. Në një treg të mirë rregulluar konkurenca është shumë e mirë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, pra kur them ka disa faktorë të cilët ndikojnë në zhvillim, ka disa faktorë të cilët ndikojnë në krijimin e atij për të përdorim të shprehjen e ekosistemit, atij sistemi të shëndetshëm që prodhon startup-e, prodhon kompani dhe prodhon ide të mira. Ka dhe një gjë tjetër. E fundit fare, ka dhe një gjë tjetër. Ajo çfarë ne synojmë që të bëjmë me këto të rinj, po edhe është që ato të shohin që ideja e tyre, sepse shpeshherë ato bien në kurthin që unë kam këtë ide dhe se kam menduar askush tjetër. Faktikisht bota sot ide kudo shihen që janë ide të njëjta, por është ajo nishi, ajo është ajo gjëja që e bën të veçantë atë ide dhe vim pastaj te pjesa sa janë të aftë gjetja. Ta prezantojnë atë ide. Pra sa janë të aftë ta prezantojnë atë të veçantë që ideja e tyre që mund të jetë si 1000 ide të tjera, aplikacione bëjnë me miliona në përbot, bëjnë diferencë me tjerë. Dhe ajo i tërheq investitorët. Që e thot tani që po flasim, konkursi është i hapur edhe po. Konkursi është i hapur. Deri kur është? Deri me datën 29. Deri në datën 29 është afati i fundit për ju që na ndoqët tani dhe ju ngacmuam disi edhe shërbeu kjo pjesë e programit. Faleminderit Suela Bala, faleminderit Romina Kostani. Suela është drejtoreshe ekzekutive Junior Achievement of Albania dhe Romina Kostani është drejtoreshe inovacionit pranë AKSH-së, Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Inovacionit. Të tham që do ikte koha shumë shpejt. Më tha. Të tham. Më shoqëz gënjem asnjë. Faleminderit. Jo, nuk gënjem. Faleminderit juve.